futbolisti më jo në nivel tek këndora shqiptare? Paj, nuk isha fol me emre dhe tha edhe treneri, ishin aty disa, po e marrë hysaj nuk e kom po që ka egzistu në fare në fush. Bile atë goli... Ase emni nuk e në kom dëgju nga moderatori Roll. Kështu që të regon vetë fokin... Moderatori kishtë dhe hollet tjera, nuk po, e pashën edhe hollet të ti, po nuk problemi është që nuk është vrejt. Mendoj që tash e tha dhe kolege nga Shqipëria ku është problem me një kombëtare cila është ka histori shumë të madhe në kampionate. Edhe unë mendoj që e tha treneri që na edhe shpëtum ko gja mirë me 2-1. Unë e përbes, kur i morëm 2 golla, unë mendova që pjesa 2 do të përfundojnë edhe ma keqë. Sëpse e pomë që Shqipëria as 30% të nuk, topi nuk e kishte në dispozicion komplet gjatë ndeshës. Ka 5 minuta nuk e prek e topin fare. Kjo ishte pak shqetësuese. E vrejta një detaj, një fanel, apo kjo që ka po shkruan të në fakt? Po, këtë e mora nga Liman Hoti, asistenti kryeministit, Euro 2024, unë besoj. Unë besoj. A beson ende? Besoj, po pak uftofa. Pak uftofa. Lërik, ndoj se pak në kanë rrit apetitet, duke pas parasysh se e kemi një Itali. Po mënyra se qysh i kena apsu golat. Për shembull goli i parë. Ok, goli i parë të analizojmë se bosh edhe me kanë në po edhe me ty. Para se pas pak ta kemi edhe shpalljen e fituesve për lojën shpërblyese me vlerën të bosh, mirë po. Nëse ka mundësi vetë ja, kthau te gola e parë psuar nga goditja e këndit. Marrim nga një mendim nga Blendi edhe trajneri Arvnor. U duk skeme përgatitur kjo Blendi. Po realisht duke parë se domethën Shqipëria edhe në ndërprerje u mundoi që me tër ekipin, me tër forcat të hyjnë në 16-shin e vet. Unë nuk e shoh domethën të arsyeshme se si ka mundësi që të neglizhohet 5 metrash kur dihet se aty është zonë e vdekur, është zonë e portierit. Nuk ka mundësi domethën lojtari më i shtatlart i Italis Bastoni të jetë i lirë në zonën 5 metrash të kundërshtarit. Domethën kjo është një neglizhencë, ndonse tash mund të thuhet se ndoshta është bërë mbrojtje zonale, por ne e dim nga praktika se duhet të shiqohet edhe topi, se ku krosohet. Mënyra se si shkurtohet, domethënë se si rivënja, domethënë luhet shkurt, detyrimisht gjuhet shtylla e dytë e kundërshtarit. Në këtë rast, portieri Strakosha mendoj se është gabim, por të dalë të portieri Strakosha